Që po punonte një ditë normale, ditën e dieshme, teksa do të ndronte gomën pra një kamioni dhe mënyra si ka shpërthyer ai humbi jetën në mënyrë tragjike. Dhe siç duket ne ngritëm një shqetësim, dje që lidhet në fakt edhe me kushtet e punës, por siç duket është vepruar sot sepse është arrestuar pronari i gomisterisë, por gjithashtu edhe nën hetim siç duket që ka dhe shoferi autoambulancës që një ditë më parë ku ndodhi ngjarja, u akuzua se është pra vënuar për të dhënë ndihmën e parë. Lidhem me Artur Korrikun për këtë ngjarje një herë, pastaj edhe tek Ereja që ka humbur jetën vetëm pak ditë pasi ka lindur foshnjën. Jam pra dy ngjarje, thash janë ngjarje të rënda. Megjithatë Artur, kemi të tjera detaje, besoj unë të përshëndes. Përshëndetje Aida, lidhur me ngjarjen e servisit kur teksa frynte gomën një kamioni tonazhi të rënd, ka humbur jetën një 20 vjeçar që punonte aty prej 2 vitesh. Policia ka duke u nisur nga rrethana dhe kësaj ngjarje, nga akti ekspertizës që është proces, ka bërë sot dy arrestime, ka arrestuar pronarin e servisit, Gjemak Duka, që në akuzon për mos krimin e kushteve të punës, pa shkelet regullave të sigurimi teknik të punë, nga punojnës vartës të ti, si dhe shoferi në ambulancës Tiri Leba, i cili si pas akuzave që bëhen ka rezulton se ka shkuar me vones pa jashtë logjikës, sepse me vones nuk në themi, po ka shkuar jashtë logjikës të afatit në vëngjare për të pasbëtuar trupin e 20 vjeçarit të dëmë të plagos për hëngë nga shpërthimi i gomës e pasbët fundit të kamionet teksa për e frynë, sepse ju po merë me fryen e kësaj gomës. Duke se në tërësia këtyre ngjarjeve, kemi të bëjmë me ty shkelje, pra me shkeljen e parë që është ajo e pronarit, i cili me sa duket nuk ka kryuar kushte për kryen e veprimeve të tila, si që është fryerja e gomave të makinave, si të mos të tonazhit të lartë, cilët edhe në rastet më pashme ka shfaktuar tragedi si që ka qenë ajo para 2-3 viteve, të kënë servis të rrugë një dosin me Shijakun, këtë aty pa një vitim në rrëtë në gjashme. Ndërko që kanë qenë personat rrëtë rrotull ti servisi që kanë njoftuar spitalin e qytetit të Durrësit, më sakt urgjensën, dhe që rezulton se duke u nisur nga distanca me di spitalit edhe servisit ku ndodhët, dhe është distancë më shumë se 2 km, gjësejt, edhe me në një rrugë të drejtë që e lidhë spitalin direkt me servisin, duke se vënesa është konsideruar e pa justifikueshme, pra koha e vajtur në vëngjarje nga anë dhe është marrë, është arrestuar dhe që të shoferi atë ambulancë. Si të shumë këta janë veprime që ka kërë policia dhe që do të kërkojnë vëmendjen e duhur, për sepse do t'i bashkangjitet akti ekspertizës, do shikohet koha kur është marrë njoftimi në urgjencë, dhe shime se që veprimi që ka krye ky shofer jo, të ambulancës, dhe në momenti që kam bërritur atje dhe tjë dhe bashkë saj do të qoj në kryimin e dosjes penale, nëse kemi të bëjmë më humbi në një të rrë 20 vjeçar, cili mbanë dhe familjen, pra kishe 2 vjetë që punonte në këtë servis që ndodhet në zonën e Shkënedës, pra në rrëtë rëdovlimit kërësor që e lidhë të me qytetin e Durrësit. Paka shumë kjo ishte kështë zhvillimi, a i da i iksa njarje e kuptoj. Tragjike që ndodhi dje. Me gjitha të Artur është e paqartë se për çfarë kushte shpunë flasë ose ka një kodë çfarë ndodhi realisht dhe çfarë si punohet në gomisteri ose çfarë përgjegjësie ka biznesi. Ta thamon, do shifet në natë parë, nëse është respektuar rregullorja, pra mënyra se si funksionon. Djali ka qëndruar në distancën e duhur, i ka qëndruar mrapa gomës, apo i ka qëndruar për gomës, sepse ka disa rrëta, pra duhet të bërë instruktash, pra të punojnë, të gja punojnë si i merë dhe punojnë, po këto për para se t'i futu shumë punë duhet instruktuar, instruktashën ka në fatë dhe veta kur bërë, edhe periuda dhe veta, pra këj ka respektuar rrëvëve dhe instruktash me këtë të ri, të si dhe funksionoj kur
frynë gomën e makinës madhe, kur frynë gomën e kamionit, kur frynë gomën e autoveturës, a funksionaj, a mos duhet ngritur me krik, për shumë rrotët në rastet ndryshme, që të evitohen dëmtimet e personelit që punon të praja një sërë rësanash, që shifën, për këtë do meret dhe ekspertiza e tretorisë, që meret me regulore dhe sigurit teknik civile, pra me respektimin e kontratave të punës e tjere tjere, ka në dhe rrimë e sigurimin të punë, pra këto e kontrolojë, edhe këtë, pra të këtë një jetim më kompleks, për të rritur në konklizionet, se të që për momentin, është marë kjo masë, në dëshitë të gjitha në seri këgjera, nëse jenë respektuar këto masë, apo jo.